Komisioni jam ku vendor për bojtësi, pilltari dhe ekonomi të ujrave në seancën e sotme mori vendim unanim që të mbahet të debat mbi kyçyrës në temën zbatimi i rregullave ligjore dhe në ligjore në fushën e sistemeve hidrometeorologjike dhe të punëve hidrometeorologjike, ku do të diskutohet për pasojat nga vërshimet e 6 gushtit. Data e debatit, siç informoi kryetari i Komisionit Panche Orcef nga Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë, do të përcaktohet në shtesë. Ai në emër të propozuesit, grupi i deputetëve të Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë, sqaroi se qëllimi i kërkesës për debat mbi kyçyrës është të debatohet rreth lëshimeve dhe përgjegjësive gjatë menaxhimit me vërshimet që përfshin rajonin e Shkupit dhe të Tetovës më 6 gusht të këtij viti. Qëllimi i debatit mbi kyçyrës teksoj është të shihen dhe të lotësohen lëshimet që institucionet dhe organet kanë bërë gjatë si shta ndërmarjes së masave jo adekuate ose gjatë mos ndërmarjes së aktivitetit të detyrueshme që kanë shkaktuar kejtësimin e pasojave. Deputetët e LSDM-s sot dërguan një kërkesë për diskutim vëzhgojëse deri te Komisioni për Bujqësi, Pylltari dhe Ujësjellës në lidhje me aplikimin e akteve ligjore dhe nënligjore në sferën e mbrojtjes nga vërshimet dhe punët hidrometeorologjike. 17 ditë pas vërshimeve më 6 gusht, asnjë institucion nuk ka ndërmarrë përgjegjësi për pasojat e frikshme. Asnjë organ, asnjë funksionar, asnjë politikan nga pushteti nuk i ka raportuar qytetarët se cilët janë arsyet e shkaktimit të vërshimeve dhe pse nuk u penguan dëmet e mëdha në jetën dhe pronën e popullatës. Por qytetarët shumë mirë din se institucionet janë më përgjegjëse për të merrin nga vërshimet. E din se personat përgjegjës janë në qeverinë e Republikës së Maqedonisë, Ministrisë së Bujqësisë, Pylltarisë dhe Ujësjellësit, punëve të brendshme, ambientit jetësor dhe planifikimit hapësinor, por edhe në mediumin publik, deklaroi Panche Orcef, deputeti i LSDM-s. Grupi i deputetëve të VMRO të PMN-s është gjithmonë për debat në parlament, për këtë arsye dhe për krah diskutimin për vërshime që goditën Maqedoninë, u përgjigjën nga partia në pushtet ndaj kërkesës së LSDM-s. Grupi i deputetëve të VMRO të PMN-s deri më tani e përkrah debatin dhe do të bëj gjithçka që është në mundësinë e saj, që përmes debatit dhe procedurave në parlament i ndihmoj qytetarëve në rajonet e goditura nga vërshimet, edhe pse jemi të vetëdijshëm se LSDM-ja, ashtu si në seancën plenare dhe tani, dëshiron që politikisht ta keqpërdor këtë temë, shkruan në njoftimin e VMRO të PMN-s. Sipas partisë në pushtet në mungesë të ideve, programit, kapacitetit kadrovik dhe për shkak të rejtingut të ulët, LSDM-ja po tenton që përmes vërshimeve të fitoj poena të ulët politik.